Ja, nuk janë adhuruar, nuk janë urdhuruar për tjetër pas që të adhurojnë Zotin, më khlisin, të sinqertë. Me momentin që para njerëzve ruhe është maksimum, kur je vetën në maksimum nuk ruhesh, nuk hasë ruhesh heq, dije që sinceriteti të është për toke. Prej fillimit i islamit, deri të shqiptarë të tonë, kur kam pas marifet kur kam pas, të është hopë marifeti, rana nuk ka pas vend. Për të arruajtur sinceritetin dhe me urujt nga syefatësia për një vepër, a bën me gënjy. Për shembull, jep sadak dhe personet që i aparat i thu se nuk i ke prej meje, po nga dikush tjetër. As mos me ngushtu ata, po edhe mos me të hy vetja në qef. Allahu ju shpërbleft. Amin. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu, wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Në falëndërim Allahun e madhruar, salavat dhe selam i gamirit i bekuar, sallallahu alaihi wa sallam. Shokët e ti shumë të nderuar, shumë të respektuar, dhe të gjitha tyre muslimanëve dhe muslimanëve të cilët rrugën e ati burrë të madhë, deri sadekse ditë e kanë ndjekur dhe kanë trasuar, dhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj sinceriteti, rrutja sinceritetit. Sinceriteti dhe me thonë me pas punë për Allah, me pas senet pahile. Sinceritet dhe të thëtë mënafik lukët, im shën x. Së faqësis, im shën x. Në gjënë rabi i bje i khlasë, punët i bën vetëm për Allahun. Sinceritet dhe me thonë, në raport me njerëz, ata që e ki mrena, e qëtë. Apo ata që e thu, del për qëtuhit, për zemre. Tani a del si marë, a si prapë, a pëshën randë, a pëshën lehtë, a vret dikendë, a se vret, për qëtuhit të dollë. Për qëtuhit. Është parim shumë i rëndësishëm, njërëzorë, parim shumë i rëndësishëm fetarë. Allah i madhruarë shumë ajitë i koranore, pletë për sinceritetë, për shamë dhe vëma omiru ila li abudullah më khlesin, lehuddin. Ja nuk janë adhruar, nuk janë urdhruar për tjetër pas që të adhruin Zotin, më khlesin. Sinqert, lehuddin, dinëja për kushtot të tërë në Allahot. Shumë ajetë tjera, mësë të bëjmë tim, dhe hadithë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këto që pa të sepër në kufizim, në definicion të sinceritetit. Pra, me qenë qaj që je. E nëse nuk je i mirë, më mundu më bojë mirë. Punë të më bojë për Allah. Punë të më bojë për Allah. Allahu t'i lezën, mrena, i din për që e ki. Me njerëz, me qenë që shtashit sinqerta, ata që e ki mrena, mja thonë njerëzve. Mëse bë njerëzve, lajka. Sepse, bjenë këndërshtime sinceritetin tëndë. Mëse thujtë zezës të bardhë, bardhë dhe zezë. E pjesë e rënimit, e prishje se sinceritetit, është edhe me gënyë, kjo e cikë e gënyë është, në rana. Rana dhe sinceritetit nuk kanë mundësi të bëhen bashkë. Ja. Rana, gënyë është dhe sinceritetit bashkë nuk bëhen. Rana e dëmëtën. Nuk po them e rënan krejtë, por e dëmëtën sinceritetit. E dëmë tanë, sepse dhe rana që farës, varës për rane është. Pastaj, të vazhdu një riu të rajtë, të dëmëtuar sinceritetin. Deri sa të humë sinceritetin, krejtë. Të dëpsu sinceritetin, të zbrazë, të largu,
të zonë venin, më në fikë loko i përkrizia. Shumë se në ndishëmë kë. Për atë robi dohet t'ja kujtej vete këtë qështje shumë. Sa jemë sinqertë me Zotë. Dash me ditë tani, një loj peshoje, sa i sinqertë me Zotën, veç ma të vetën, punët cilat nuk i bën para njerëzve. Shkak të kafit, shkak se më shohin njerëz. A i bën kur je vetë, a nuk i bën sepse je para Zotit. Me momentin që para njerëzve ruhe është maksimum, kur je vetën në maksimum nuk ruhe, në më hasë ruhe është heqë, dije që sinceritetit është për toke. Për toke. Robi duhet ta kontrolloj vetë vetën e vetë, ta llogarez vetë vetën e vetë, ta qartoj, ta peshoj sinceritetin e ti në raport me Zotë. Pastaj e në raport me njerëz. Sepse dhe kemë njerëz të paguhet të Zotë i ka peshte Allah. Pra, mi gënyu e njerëzve, nuk është pjesë e sinceritetit, për kondra zetë dëmëtën sinceritetit. Andaj, për meru sinceritetit, më stuj, a bën me gëny, se automatikisht gënjështër, se ta aprovësh, ta miratësh, ta pëhësh me goj, se është gënjështër sinceritetin e dëmëtove. Por thuaj, a bën pak mjë hikë, diqysh në i mënyrë figurative. Për shambull, masë ishte pytja, nëse të vetë kuj mërë këtë para, bërë me thonë që nuk jenë të mjetë me dhatë dykosh. Pëtëm, ka mundësi, edhe me, ka, me thonë, me ka dhatë dykosh në atë kontekst që ke shitë, ke ble, të ka nardhë, por të kom, nuk jenë të mjetë zë bërë me thonë, sepse të tua që në halevë, por ka mundësi me thonë, njeri jutë, që të pare ka që zote, ti kështë pasë sërës t'i ka që Zotë i ty. Që të pare t'i ka që Zotë i dhëratë e dhije. Mërë e shërbehu me tu. Ulemat janë i dvjetërit, veçanti, janë përkujdesur të i mase emrin, gënjështër, veprimër gënjështër së pastaj, mas me përdorë një të në vetë. Mas me përdorë. Sepse pesha e gënjështër së është të malë. Pra të robi nuk rrënë. Muslimoni nuk rrënë. Kër është pytë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a ka mundësi me bëzë zina? Runa zët. Bënë muslimane, ka mundësi. Po me vijedhë, runa zët, mashtrohet, runa zët. Ka mundësi me vijedhë i shkreti. Shkanë më falë, i pëlqenë kunrat e dikujat e të mira, kërës ka pacja së këpuca, ka bëtë, këtë pas ka helena. Në gjamë, mija mashtrën dërheqë. Ja vjedhë këpuca, të takë sërat lije, që jo hi për herë të parë në gjami po kia, a jo hi për herë të parë, se në më vjedhë qifti ta me tanë t'i bëzbët nami, se në dhëtë funja shke në gjami, në kelo namazën në gjami për i parë këpucë, por dyko shahi, seftë në gjami, këja ka vjedhë këpucë, ja, këtu për të vjedhë kanë, edhe zvjenë më heqë. Po kërë pyjtë, a ranë mësliman ka thani, jo. Në katëran të botës, prej fillimit i islamit, deri të shqiptar të tonë, kër kam pas marifet kër kam pas, të shkoh marifeti, rana nuk ka pas vetë. Pra ta shqiptar tonë e kanë përcil të pi, dini kanë marë, burën rënë. Burë, thot, hakon vërtetën. Pe i saj ka metë edhe besa. Me thonë vërtetën. Me veprut vërtetën. Sinceritet është.
Andaj më thuj, ja bën me rajt, për thuja bën, mas me tregu pak mja. Mishma. Po, mishma, mishma.